pandemisë dhe e lënë ata të braktisur sa kohë që kemi një qeveritar, një kryeqeveritar, i cili gjithë pushtetin e tij ka bazuar tek vjedhja, grabitja dhe mashtrimi i qytetarëve, këto do të vazhdojnë. Sot është teatri. Para ca kohësh ishin shtëpitë e njerëzve të Astirit, nesër do të jetë shtëpia juaj. Do të jetë televizioni juaj. Do të jetë ndërmarrja e një qytetari. Sot thotë do të legalizojë kanabisin, nesër mund të legalizojë edhe shitjen e shqiptarëve si sklavë apo si prostituta. Ky është një çmendur i cili është gati të bëjë gjithçka për pushtetin e tij. Ky është e keqja e këtij vendi, është e keqja e teatrit kombëtar, është e keqja e artit shqiptar, është e keqja e ekonomisë shqiptare, është e keqja e Shqipërisë. Ndaj këtu nuk mjafton thjesht dhe vetëm një përgjigje kur do vish, sa do të rrish, a do ndalosh dot një fadrom apo dy fadroma. Duhet gjithë të mendojmë jashtë kësaj kutije të vogël ku mundohet na vër ky qafir. Duhet mendojmë, e kam thënë, do shta s'ke qenë natën e kaluar këtu. Ti e di fare mirë se çfarë përfaqëson. Është një njeri i cili është tërësisht në shërbim të mafjes dhe Edi Ramës. Është krye betonieri i mafjes në Tiranë, i cili ka premtuar para 4 vitesh se nuk do të ndërtonte, ndërkohë çdo hapësirë e Tiranës po mbushet me beton. Dhe hapësira të cilat mund shumë mirë të shërbenin për ndërtuar jo një, po 2-3 institucione arti, përfshirë një teatr 3, në vend që të ndodhë kjo, i jepen dhe falen, apo ndërtohen me aferat pista korruptive dhe me pretendime të qarta për pastrim parash të drogës. Tani ka situata fatisis natyrore kur merren vendime si kjo për teatrin që dihet. Nuk ka asnjë kuptim, nuk ka asnjë kuptim. Është e gjitha një lojë e Edi Ramës me nervat e njerëzve. Është e gjitha një shfaqje shëmtuar e cila ka për qëllim të shfokusojë sado pak nga mjerimi që ka sjellën sofrat e tyre, në tavolinat e tyre, në shtëpitë e tyre, tek pasiguria, tek papunësia, tek varfëria, tek fakti që është i vetmi kryeministër në botë që lekët e taksa paguesve të vet nuk i çonte taksa paguesit kur ata kanë më shumë nevojë se kurr, se këto lekë janë të shqiptarëve. I ka lënë pa ndihmë ekonomike, i ka lënë pa mbështetje, i ka lënë pa përkraje. Tani së shpejti mbaron dhe muaj i maj dhe mbarojnë edhe ato gjysmë paketa, të cilat gjoja i kaloi për të ndihmuar njerëzit dhe ju dini fare mirë që shumica dërmuese e njerëzve kanë mbetur pas një dyshk, pas një qindark. Madje një pjesë e madhe për tyre as nuk marrin dot më borx, nuk marrin dot më borx të afërmit, sepse të afërmit kanë humbur të ardhurat e tyre, nuk marrin dot me lista. Pra kjo është situata e vendit, këtu e ka sjellë vendi një krizë të thellë ekonomike dhe në mes të kësaj krize ekonomike turret pastaj të kryej veprime të tilla. Një sekond, se s'kam mbaruar. Do të dëgjoj me shumë respekt. Turret të kryej një vjedhje, një mega vjedhje si kjo. Si kjo në fundit është një vjedhje. Është një akt korruptiv, është një vjedhje, është një shkelje hapur e ligjit. Është një tjetër provë që Shqipëri nuk ka ligj, nuk ka kushtetut dhe nuk ka drejtësi. Kjo është betejë. Për këtë duhet luftojmë gjithë bashku. Tani kjo betejë ka vetëm një zgjidhje, një bashkim të madh shqiptarësh, të cilët mund dhe duhet që me votën e tyre të japin fund kësaj. Nuk ka rrugë më të lehtë se kjo. Nuk ka rrugë më të shkurtër se kjo. Kush mendon se ka një rrugë më të lehtë dhe më të shkurtër, është i mirëpritur ta thotë mendimin e vet, por rruga e vetme se si kombet shoqëritë e ndryshojnë fatin e tyre kur bien në fatkeqësi të tilla, Rama është një fatkeqësi kombëtare. Kjo fatkeqësi kombëtare mund dhe do të largohet vetëm me bashkimin më të madh shqiptarëve, vetëm me votë. Ndaj edhe sotmja duhet të jetë frymëzim që të braktisim frikën, por duhet të jetë po kështu edhe një thritje e ndërgjegjes, një thritje mendjes që asgjë s'ka përndryshuar. Keq që më keq do shkojnë gjërat, më keq do shkojë ekonomia, më keq do shkojë siguria, më keq do të jetë fati i fëmijëve shqiptar, sa kohë që do të kemi të keqen e Shqipërisë, të keqen e çdo shqiptari në krye të vendit. Dhe e keqja e Shqipërisë, e keqja e çdo shqiptari e ka emrin Edi Rama. Afera e teatrit, batërdia me tendrat korruptiv, futja ekonomisë një krizë të thellë, papunësia, varfëria kanë një dhe vetëm një emër, dhe ky është Edi Rama. Nda kjo mund dhe do të ndryshojë vetëm duke rivendosur vendin në ligj, në demokraci, dhe duke i dhënë çdo shqiptari dinjitetin që meriton. Sot i bashkë ju rrezikoni gjobën e tretë sot, por po të shohim rreth teatrit ka një numër të lartë të punonjësve të policisë, ndërkohë dyshimet nga ana e artistëve janë se do të ndryhet natën. Si komentoni gjitha televizion nga ana e artistëve? Jo, televizionet policisë dhe të Po jam këtu për të komentuar. Jam këtu për t'ju thënë ju dhe gjithë qytetarëve që kjo është një tjetër provë e urgjencës me cilën ne si shoqëri duhet të nisim ndryshimin. Po të humbasim pas sa gjoba i vun Lulzim Bashës, sa patenta i hoqën Lulzim Bashës, atëherë kemi bërë një shërbim të madh kësaj këtij regjimi.
regjimi duhet ndryshoj. Kur ne gjithë ta kemi ndryshimin këtu në kokën tonë, në shpirtin tonë, regjimi ka marrë fund. Edhe ata policët që i detyrojnë të vinë këtu, të shkelin ligjin, të dhunojnë qytetarët, edhe ata dhe kushdo tjetër, gjëja e parë që duhet mendojnë është forca e këtij regjimi pakice, një grupi njerëzish që përfitojnë nga djersa juaj, e prindërve tuaj, e pensionistëve, nga buka e voglushëve shqiptar, që ndron pikërisht në qoftë se ne vazhdojmë të merremi me gjëra të vogla. Ne duhet të merremi me diçka të madhe që do na sjell atë që dëshirojmë. Ne duhet të merremi që të bëjmë të gjithë bashkë në këtë moment kyç të historisë tonë për të larguar të keqen e këtij vendi, që është Edi Rama, dhe pastaj së bashku pa diskutim, secili sipas mendjes vet, opinionit vet, dëshirës vet, në një kontekst demokratik të vendosim për rrugën tonë përpara. Por një gjë duhet na bashkojë dhe unë jam i bindur i bashkon sot majtë të djathtë. Kështu nuk vazhdohet më. Me këtë njerëz nuk vazhdohet më. Me këtë makutëri, me këtë babzi, me këtë batërdi nuk mund vazhdohet më. Me këtë shkelje flagrante të ligjit, me frikën dhe terrorin me cilin ai mendon se mund të kyç e qeverisë një popull tër, nuk mund vazhdohet më. Dhe ky është mesazhi që duhet jap sot sekretari i opozitës. Ato që kemi bërë dhe ato që do të bëjmë publike, vazhdimisht. Do të bëjmë publike informacionet e reja? Po sigurisht, ju i keni parë. Konferencat janë një vit e gjysë. Mos kthejmë gjëra që kanë një vit e gjysë që kanë ndodhur. Mos ta kthejmë konferencë për shtypse dhe ju jeni të lodhur. Unë jam gati të rri gjithë natën këtu para jush, po mendoj se mesazhet kryesorë i dham. Peticionit kanë bërë një thirrje për opozitën e bashkuar që të distancohet nga teatri, duke lënë të nënkuptohet se po përdoret të peticionit, nuk ka fermentar të peticionit. Shiko, nuk ka artist që të bjetë dakord me prishin teatrin. Ka artist që duan një teatr të ri. Dhe unë ju kam thënë edhe para një viti gjysmë që në bulevardin e ri ka patur disa hapësira ku mund ndërtohet një teatr i ri. Po këtu nuk është çështja e ndërtimit të teatrit. Shiko, një qeveri që nuk paguan bukën e gojës qytetarëve, nuk i paguan bukën e gojës. Vjen këtu të prish natën hajduçe teatrin dhe të ndërtoj me 30 milion euro të parave tuaja, të taksave tuaja. Kë pyeti? Kë konsultoj? Me çfarë mandati? Me kë? Me të Avdyleve? Me të Niçes? Me të Merlales? Ai thotë që ka kontratë me qytetarë. Po ju çfarë thoni? Se mendimin tim e dini. Me kë ka kontratë? Me qytetarë. E ka me bandën. Me bandën. E ka me kriminalët. Ka me oligarkët, ka me xhepin e vet. Dhe këtu roli juaj si media është shumë i rëndësishëm. Duke ju falendëruar shumë për mbulimin që vazhdoni të bëni kësaj dhe mendoj që sonte është një natë ku duhet vazhdoni ta mbuloni ngjarjen, ju lutem mos të largoheni që këtej. Çfarë do të thonë? Ka ndjesë sot e bashkë? Shikon, unë nuk jam këtu për të bërë parashikime. Jam këtu për të mbështetur artin dhe artistët. Jam këtu për të mbështetur një kaos të drejtë dhe jam këtu si kryetari i opozitës për të dhënë mesazhin para gjithë shqiptarëve që ka një shpresë. Ka një rrugdalje pozitive nga kjo, nga ky stres jashtëzakonshëm ku i ka futur Edi Rama, nga kjo e keqe ku na ka futur Edi Rama. Dhe kjo është jemi të gjithë bashkë në kauza të tilla të rëndësishme, dhe jemi të gjithë bashkë në ato parime që i bëjmë bashkë njerëzit. Ligjshmërinë kundër paligjshmërisë, kushtetutën kundër antikushtetutshmërisë. Transparencën kundër vjedhjes dhe hajdutërisë. Njerëzillikun kundër poshtërsisë dhe dhunës. Këto janë parimet që i bëjmë popujt evropian më të përparuar dhe më të lirë se sa ne, dhe ne gjithë duam të jemi po aq të përparuar dhe të lirë sa popujt e Evropës, apo jo? Pas një bonisirje, por ku nuk kalon njëri që pa autorizim? Unë kam marrë pa autorizim, me thënë të drejtën, po e kuptoj që shumë të tjerë kanë patur probleme, sepse një nga mekanizmat kryesorë që ka përdorur dhe mendon të përdorë regjimi është ai friksimit njerëzve, i cili natyrisht mund të ketë efekt kufizuar, por vjen një moment, shqiptarët din fare mirë, se edhe regjimi para ardhës nuk arriti dot që t'i mbante njerëzit në frikë dhe jam i bindur që frika ka një efekt kufizuar. Artistët besojnë tek mbështetja e opozitës. Por ndërkohë, çfarë përgjigje keni ju për ata që mendojnë se po shfrytëzohet politikisht çështja e teatrit, pasi është një çështje shumë e ndjeshme në këtë kohë? Nuk merr fare me to. Të bësh diçka të fundit, cili është plani i opozitës nëse Fat Roma triumfon mbi teatrin? Cila është përgjigjja juaj ndaj qeverisë? Po përgjigjja opozitës ndaj qeverisë nëse shembet kjo godin? Domethënë, kam harxuar 20 minuta duke ju shpjeguar diçka që më sa duket duhet ta shpjegoj prapë nga fillimi. Jo, keni një plan B për? Jo, jo, nuk kemi këtu për plan B. Unë jam komandant policie, as komandant batalioni. Ata që trajtojnë opozitën si batalion policie, duhet ta hapim pak këndvështrimin, se e kuptoj që vjen nga frustrimi. Po opozita nuk është as batalion policie, as repartizjar fiksish. Opozita është alternativa politike e vendit. Dhe ajo që duhet bëjmë gjithë bashkë është që ta shporrim me votë këtë regjim. T'i japim fund të regjimit me votë.
nuk ka rrugdalje tjetër. Kush kërkon rrugdalje tjera, do të përplas gjithmonë kokën tek muri i fortë dhe i pashpirt i këtij regjimi. E vetmja shpresë është ta largojmë të regjim me votë. Dhe për ta bërë këtë, shërben edhe kjo që po ndodh sot tek teatri. Çdo kujt që mund ketë pasur në një dyshim për ta kuptuar që e keqja e madhe e këtij vendi ka një emër. Ka një padron, dhe ky është Edi Rama, i cili nuk kursen asgjë në kohë pandemie për të kryer veprime të paligjshme, për të vjedhur, për të shtypur dhe për të dënuar qytetarët e pafajshëm të vendit, duke përfshirë edhe artistët që janë elita e shpirtit, elita e mendjes së si një kombi. Faleminderit. Faleminderit ju.